Keni marr bonus. Ne kena marr asnjëni 4 muaj. Un jam rrugë 4 javë kam ndaj makinë. 4 javë makinë pastaj rrugë. Në hotel me shpenzimet e mia. S'kena marr as bonus as gjë. Ai ne regjistruan bashkë? Jena regjistruar. Dhe s'u kanë dhënë asgjë. As ju kanë njoftuar asgjë fare. Po do dalë, do dalë, po s'ka dalë asgjë gjë. Na shkatoi se ka moniri. Po. Ku po jeton tash? Rrugë. Në fërë konfli, në përshok. Bonus qiraja, ke marrë nga bashkia? Jo, më qatë bonus ka, bonus asë, dhe rena i gjati hajtë, rena fote i gjatë. Në i mërënë katastrofë, po një muje gjysë në smarë rovi. Një muje gjysë? Një muje gjysë, po atë rovi shqiva të gjinafë. Bonusin e keni marrë, do më thënë, e? E keni marrë, po leket, e, banë. Keni marrë leket, apo? Jo, akoma. Ka marrë leket, jo, absolutisht. Vetëm janë lafe, lafe koti, luj me letra, me letra kjo bësh, përvëdhëmish bëm letrat, i futëm ke notere gjitha, pagum ka 25.000 lek, që tjetë rregullta, dhe përvëdhëmish prapë s'ka kalu. Hapë një numër llogërie, i hapëm gjitha, absolutisht, absolutisht. Kërë qiranë e pagunin nga xhepi? Nga xhepi, nuk diskutohet me lek bërç. Ta kanë shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, kanë zgjat gjendjen e jashtëzakonshme, por asnjë gjë nuk po bën fjalë. Absolutisht, absolutisht. Vetëm janë mashtrime, janë mashtrime pikë. Si jeni, mirë se u gjeni. Shumica nga zona plazhit, më thot zonja. Shumica për ju kanë dalë nga shtëpia apo jo? Shumë kanë dalë. Shumë kanë dalë. Me qira? Kemi dalë dhe kemi hyrë prapë se s'na ka njëri që na shikoj shtëpinë ku jetojmë ose na japi një ndihmë ose një gjë. Ka filluar kjo japin bonusin apo jo? Askush për ju këtu? Bonus për qiranë. E kuptoj, e kuptoj. Sa është bonusi që ju kanë dhënë, ju kanë thënë që? Që ju kanë thënë? Vetëm thjesht ju kanë thënë që ju ka dalë emri, e? Po ne mbështetje me ushqime apo në gjë tjetër fare. As i lloj mbështetje financiare. Ne pezullim pagesave të dritave, të ujit, diçka tjetër, asgjë fare. Ta vetë dot në një vend nuk se nuk të shikojnë me se nuk të hapin dy herë fare për asnjë gjë. Të përcjellin duke gënjur. Po ku të vemi të përplasemi, se nuk vemi kur të përplasemi. Ka një zgjidhje. Kush ju thotë që s'ka zgjidhje, do t'ju mbajnë këtë gjendje. Kush ju thotë që janë gjithë njësoj, do t'ju mbajnë këtë gjendje. Duke ulur koston e biznesit, ne japim mundësi edhe të jetë konkurues, edhe të përmirësoj kushtet tuaja. Kushti i parë është rroga. Në qoftë se shteti, më fal, në qoftë se shteti merr 15% taksa këtij biznesi, dhe në Maqedoni dhe Maldiv merr 9%, atëherë ka fajin shteti që ju sjurrit atë rroga. Ndryshimin e keni ju në dorë. Qa ndryshimi? Po ju a them, 9% taksa, sot e ka 15% zotria. Ullet me 30% shpimi energjis, ullet me 50 lek të reja, 500 lek të reja litri karburantit. Të gjitha këto para, të cilat biznesi sot ja paguan shtetit në formën e taksave, ne do t'i kërkojmë, një nga gjërat kryesore që do të kërkojmë, do t'a vendosim me ligj, është rroga minimale 300 euro. Dhe ja ku është, edhe biznesi fiton më shumë, edhe punë masi fiton më shumë, edhe situata sociale rregullohet. Ky është propozimi ynë, propozimi është ky. Doni ta bëjmë ligj, vota e vendosë. Dy gjëra mos harroni, që vendi ka mundësit, nuk ka pse të jetë kështu situata, dhe që këto mundësit kthehen në realitet, e keni ju në dorë me votë. Këto dyja mos i harroni. 2005-2006-2007 ka e cëmi. Po, kisha 30 kuintal, po isha shumë qumë. Pse filloi rënia? Importi kryesisht? Importi kryesisht. Ju që keni prodhim e para, ju që prodhimin e bazoni tek produktet bujqësore, tek qumështë apo produktet e tjera bujqësore, do keni mbështetje absolute me programin tonë. Unë e di që ke kalu shumë vështirësi, vetëm the ke pa dhe kohë mira, edhe kohë shumë vështira. Mesazhet që kam për ty dhe për gjithë ata që kalojnë durrët e tua, stazhierë, njerëz që vinë me marr përvojë, gjithë është mbauni fort, mos u dorëzoni se orët e të keqes do të kalojnë. Ky është kosi burr sigur, ky është djathtë një. Kjo është mozzarella. Kjo burrata, kjo vjen nga importi, vjen këtu. Djathtë për pica, vjen me bllokë 15 kg. Po. Ky është kaçkavall me arra. Ky ka qka dhe në spes. Kam qenë të mrizi zanë dhe kam dhe instruktima të që si ti bëjnë. Kam e 2 ditë të kam punë. Po, ka arë ka disa po që jenë. Si ka donë? Si e? Si ka donë? Pa ta marrë një projekt për të bërë një ndërtim për para, ta bosh asal si kjo, kisha asal për shkollë, po, për të bikini, po. Asë më për të bërë në jërë. Ke për të bërë që që kebe të? Ti eshe sigur që ke për të bërë. Dhe në veçanti ti, që jo vetëm ditë bësh, po ditë trajnosh.